Minatorët e ngujuar për 3 ditë rresht 750 metra në tokë në minierën e Stan Tërgut. Në orët e mbrëmjes ka nisur të dalin nga zgafela. Sipas një njoftimi për medje, thuhet se minatorët e Stan Tërgut kanë pezulluar grevën e tyre për një muaj ditë. Në kërkesën e tyre të re për qeverinë e Kosovës, minatorët presin që ekzekutivi për 30 ditë të gjejë mënyrat për të nxjerrë një ligj të veçantë për Trepçën, me të cilin e shndron këtë kombinat në një kompani publike, e kështu të shpëtohet nga falimentimi planifikuar. Menaxheri i Trepçës Ahmet Mava ka thënë se minatorët janë pajtuar një zëri se kërkesat për Trepçën që të jetë pronë e shtetit nuk negociohen me asnjë çmim dhe duke marrë parasysh brengat dhe reflektimin e tërë vendit për fatin e kombinatit si dhe të grevistëve. Ky pezullim prodhon obligime për institucionet qendrore e ato janë që në afatin një mujor qeveria e Kosovës me çdo kusht duhet të sjellë vendim dhe garanton që kombinati nuk do të hyjë në procesin e privatizimit dhe brenda këtij afati një mujor, qeveria të raportoj për rjedhën dhe dinamikën e angazhimit të sqarimit të statusit të Trepçës, ka thënë të Mava. Qeveria e Kosovës është informuar sot në orët e mbrëmjes dhe mirëpret vendimin e minatorve për pezullimin e grevës. Ministri Isa Mustafa tha se qeveria shpreh për kushtimin dhe siguron minatorët dhe të gjithë qytetarët e Kosovës se janë duke u ndërmarrë të gjitha veprimet e nevojshme ligjore që sigurojnë punë normale të Trepçës në këtë periudhë dhe të ofrojnë zgjidhje afatgjate në të mirë të zhvillimit ekonomik të vendit në interes të minatorëve dhe të qytetarëve të Republikës së Kosovës. Kryeministri Mustafa po ashtu thekson për kushtimin e qeverisë së Kosovës për të kërkuar përgjegjësi nga të gjithë aktorët që t'i kryejnë obligimet e tyre me kohë dhe të krijojnë kushte që Trepça të aktivizohet me të gjitha potencialet e saj si një nga resurset më të çmueshme të këtij vendi, thuhet në një komunikat të lëshuar nga qeveria. Përderisa vazhdonin bisedimet për gjetjen e rrugdaljes nga situata e krijuar rreth Trepçës, minatorët sot patën një vizitë të pazakont. Ishin një grup filloristësh që erdhën për t'u solidarizuar me minatorët. Blearti Strefi, në zonën si klasës së 4 të shkollës fillore Aziz Sulejmani nga kodra e minatorëve, kishte ardhur sot që të interesohet për baban minator, i cili ndodhet së bashku me minatorët e tjerë në grevë në horizontin e 8 të minierës së Stan Tërgut. Babin e kam në grevë këtu dhe jam në klasën e 4 të klasa fillore Aziz Sulejmani. Kam marrë tash në grevën që se çfarë po bujnë. Kërët me shokët e klasës, apo? Po, edhe mësusën. Po, keni pregatit disa vjersh, apo? Po, ka pregatit një shoqe ime, ka shkruar për Trepçën. Ti a e brengos pak për prindin, sigurisht? Po, sigurisht që po. Dhe a mërzit e shumë? Shumë. Së bashku me Bleartin, ishin edhe nxënësit e klasës 4 të shkollës fillore Aziz Sulejmani nga kodra e minatorëve, të shëqyruar nga mësuesja e tyre Heteme Bëllëfoja, me një buqet lulesh të bukura, kishin nartë në Stan Tërg që të japin për krahje minatorve në grevën e tyre. Që dhe na jemi që diso vjetë në domë të punu në për shkolla tjera, edhe na kemi vendus sot me nëzonë sa bashkarisht ku të janë punëtur të Trepçës. Kjo është pasuria me modhja e Kosovës, na jemi Kosovë. Dhe pikërisht për këtë rast, ishte përgatitur edhe një poezi e cila në pamundësi për të përcjellë vetë minatorëve, u recitua tek porta e minierës së Stan Tërgut. Ne ju përkrohim edhe pse jemi fëmijë, e di edhe babaj në zgafel ka hymë, mburemi me ju e tërë Kosova. Trepça, Trepça është e jona! Trepça, Trepça është e jona! Nuk duam luftë, për duam liri, nuk duam më barot, për pleq fëmijë e të rinë, për dialog me organet që i kemi sot. Ju duam sa dy prenderit e mi. I lutëm Zotit që kërkesa e juaj të realizohet në shpejtësi. Ah, me 10 kore qenë ka kjo buk, në horizontin e 8 me fat e shumë të mira. Ndonë se nuk arritën që ti takojnë minatorët për të dorëzuar buqetën me lule dhe të recitojnë poezin kushtuar atyre në horizontin e 8, nxënësit dhe mësuesja e tyre ishin të bindur se edhe në këtë mënyrë, për krahje e tyre do tjetë shumë domethënse për minatorët në grevë. Plisat i përgjigjen thirrjes së Torcidës. Për Trepçën i tejkalojmë dallimet dhe protestojmë nga Prishtina, than ata. Trepça jone, kampione, Tif
fost nga Mitrovica, torcida ka ndalë për të dhënë për kraje morale grevistëve në Stantër. Disa prej tyre edhe po duan t'i bashkohen minatorëve në zgafele, në shenjë të solidaritetit për kauzën e tyre. Për këtë qëllim mendojnë si duhet bashkuar të gjithë dhe të mos ketë rivalitet mes grupeve të asmara tifozësh. Andaj dhe ftuan tifozët e Prishtinës plisat që t'i bashkohen atyre për të protestuar në mbështetje të Trepçës, që ajo t'i takojë shtetit e jo të privatizohet apo likuidohet. 15 vjetantor të cilës mi bashkan gjithë grevët. Sot rinë ata kena menajt edhe na. Na kena me vogë kërkes. Këtë tifozë të Kosovës, kam lajmëru plisat e këshin qip internet. Këtu s'ko dëllime. Mos ja bëni me bu dallime, ju me gjithë për punën. Se babi ishte babi kam punu këtë atë. Thirrës së torcidës së Mitrovicës ju përgjigjen plisat e Prishtinës. Në parim thonë se solidarizohen për çështjen e Trepçës, por kanë rezervat e tyre. Nuk është hera por se kemi bënë banner për Mitrovicë, kur është puna për çështje kombëtare Mitrovica është e jona dhe nuk e kshirëm dallimet mes çështje kena rivalitetin në sport, domethënë për çështje kombëtare jemi gjithmonë të gatshëm me bëj gjithçka. Protesta është në Prishtinë dhe na në Prishtinë do të protestojna. Ata që bojnë atje është, do më thonë, punë e tyne. Na kemi protestën se kanë organizuar në Prishtinë dhe do dolem një numër shumë i madh i plisave në protestë me përkraje. Tifozërit kosovare rastin e ndërmarjes Trepçës e quajnë çështje kombëtare. Për këtë arsye, plisave dhe torcidës do t'ju bashkohen në protestat dhe klube tjera të tifozërive në Kosovë, kurse vendakimi i tyre pritet të jetë Prishtina të shtunës. Beogradi zyrtar thot se s'ka kompenzim për Trepçën. Drejtori i zyrës serbe për Kosovën, Marko Gjurić, ka hedhur poshtë dhe i ka quajtur gënjeshtra shkrimet e gazetës Danas të Beogradit se qeveria po shqyrton pranimin e humbjes së Trepçës në këmbim me kompenzim. Serbia nuk bën pazare me pasurinë nga e cila varet mbetja e serbeve në Kosovë. Qeveria e Serbisë më shumë veshtërsi e me sukses për kundër të lashave po lufton për atë që është e jona, ka thënë Gjurić duke reaguar në atë shkrim, citohet të ketë thënë ai për media. Serbe. Sot pati edhe një grev tjetër në Kosovë. Në të gjitha shkollat fillore dhe të mesme, sot është mbajtur grev 2 orëshe për të demonstruar kështu paknaqësinë për mosbatimin e kontratës kolektive nga ana e qeverisë Kosovës. Bashku paralajmëron edhe greva të tjera nëse kërkesat e mosimdhënësve nuk merren parasysh. Udhëhecit e Sindikatës së Bashkuar të Arsimit, Shkencës dhe Kulturës u dhanë përkrahje mësimdhënësve për greven 2 orëshe gjatë vizitës që bën në shkollën fillore Selman Riza në Fushë-Kosovë dhe në shkollën Azim Gafuri në Prishtinë. Greva u zhvillua në shenjë paknaqësie ndaj mospërmbushjes së kërkesave të mësimdhënësve për zbatimin e kontratës kolektive nga ana e qeverisë së Kosovës. Tani jemi në shkollën Azim Gafuri dhe e patë edhe vetë, këtu është një atmosferë greve, po edhe nga raportet e para që i morëm gjatë rrugës dhe edhe kujdestari që është në selinë në zbashkut flitet se greve se sot me 2 orë që janë përgjigjur. Edhe Arif Abazi, kryetari sindikatës së shkollës Nazim Gafuri, tha se në këtë shkollë të gjithë mësimdhënësit mbajtin greven gjatë 2 orëve të para të mësimit dhe sot do të vazhdojnë trysnin deri në realizimin e kërkesave. Ne sot jemi në grevë, greves ju kanë përgjigjur të gjithë mësimdhënësit në ndrimin e paraditës. Zbashku ka paralajmëruar edhe greva të tjera në rast se kërkesat hasin në vesh të shurdhër. Ata thonë se greva e radhës do të jetë një ditore. Për të folur për grevën e mësimdhënësve, i ftuar në studio është kryetari i Sindikatës së Bashkuar të Arsimit, Shkencës dhe Kulturës, Rahman Jasharaj. Zoti Jasharaj, mirë se erdhët në studion tonë. Mirë si u gjej, përshëndetje ju dhe shikuesve të televizionit tuaj. Po, ashtu siç pati paralajmëruar, sot u mbajt një grevë 2 orëshe në të gjitha shkollat e Kosovës me kërkesën për zbatimin e kontratës kolektive dhe ngritjen e pagave prej 25%. E shihni ju grevën si formë të zgjidhjes së këtij problemi? Po të themi të vërtetën, zbashku është mbështet për muri dhe kjo greva jonë, gjithësisht veprimet përshkallëzuara sindikale nuk janë zgjedhje jonë, as dëshire jona. Mirë po na gjatë tërë verës, kemi bisedu me DKA-t në përgjithë Kosovën, kemi biseduar edhe me institucionet tona, kemi pas takim edhe me kryeministrin Isa Mustafa, edhe me ministrin Hoti, edhe me ministrin e mashtit Arsim Bajrami, dhe gjërsa zbashku dhe sindikata tjera i dhanë një hapsirë kohore
rreth çështjes së ngritjes së pagave qeverisë dhe kërkuan nga ata që të ofrojnë një ofertë konkrete për të biseduar për ngritje pagash. Zbashku e ka thënë atëherë, po e thot edhe sot, se kur është fjala për kontratën e sektorit të arsimit para universitar, nuk të shon pe dhe është kategorike që kjo kontratë të implementohet e tëra ose të mos implementohet fare. Dhe prandaj greva e sot me që ishte më e fuqishme se greva e së martes, dëshmon një unitet të fuqishëm të mësimdhënësve të Kosovës, të cilët kryesia e zbashkut është vetëm zë e tyre dhe ne do të qëndrojmë në kërkesat e tyre gjërsa nuk realizohet kjo kontratë kolektive dhe afati i realizimit të saj është janari i vitit 2015. Kryeministri Isa Mustafa ka deklaruar se buxheti i vitit 2015 nuk mund të përfshijë ngritjen e pagave prej 25% siç po kërkoni. Si e shihni ju zgjidhjen, ndërkohë ka pas premtime se me dialog social mund të gjendet një zgjidhje. Cila është zgjidhja më e mirë në këtë situatë për të përmbushur kjo kërkesë kur dihet se buxheti me buxhetin 2015 nuk është paraqitur ngritja e pagave? Po, si të them, kabineti qeveritari kryeministrit të tashëm po shihet se në shumë çështje po ka çështje të gabuar dhe këtë kam thënë edhe publikisht. Kjo dëshmua edhe me lajmin e gëzueshëm sonte për minatorët, një çështje më e afërt me ta, e pam se greva e tyre u pezullu. Unë kam bindjen se kabineti i kryeministrit duhet të ketë çështje pozitive edhe ndaj kërkesave të mësimdhënësve, sidomos për të cilët unë kam të drejtë të flas. E krahasoni dhe thash çështjen e mësimdhënësve me rastin e Trepçës në këtë rast? Jo, e krahasoj me çështjen e gabueshme ndaj problemeve që ka kryeministri dhe kabineti i tij. Sepse një qasje ndaj minatorve reflektoj pozitivisht, sepse ne jemi njerëz të këtinë në qieli, i kuptojmë halët e shtetit tonë, mirë po unë po them se gjërsa kemi pranuar të negocojmë, të vazhdojmë negocatat për ngritje pagash dhe nuk e kemi ullë tensionit në përshkollat e arsimit para Universitetit të Kosovës, ne jemi marrë vesh dhe jemi kategorik, kështu ka vendosë edhe Këshilli Drejtues me 10 janar që kontratën do të mbrojmë me çdo kusht. Tani për tani kemi veprime të kufizuara sindikale dhe jemi gjithmonë në kontakt me edukimin internacional nga i cili kemi përkroje të fuqishme. Madje ata i kanë dërguar një letër edhe kryeministrit të Kosovës dhe ministrit të Moshtit dhe i kanë thënë prej razi se kontrata kolektive kudo në botë kur nënshkruhet edhe duhet të respektohet dhe të implementohet. Prandaj unë ju drejtuam edhe mësimdhënësve dhe i përgëzoj për unitetin e sotëm. Unë si zë i tyre nuk mund të lëshoj pe nga se kërkesat e tyre janë që të mbrohet kontrata dhe unë si kryetari i tyre do të jem këngë ulës bashkë me ta që ta mbrojmë kontrata. Pra që kjo të realizohet në janar. Aq më shumë, kur kemi bërë analiza dhe para llogarit, përmbushja e plotë e kontratës nuk rrezikon as zhvillimin ekonomik të Kosovës, as ndonjë projekt madhor për Kosovën, nga se tërë shpenzimet për kontratën kolektive për një vit kalendarik nuk kalojnë shumën prej 12 milion e gjysëm euro, që në mujt i bije 1 milion e 200.000 euro. Zotia Sharaj, në grevën e kaluar që keni pas grevën një orëshe, Ministria e Arsimit pa dalë me një deklarat bazuar në atë çfar ka inspektuar Inspektorati Ministrisë Arsimit, se kjo grevë nuk ishte zhvilluar në të gjitha shkollat, si që keni thënë ju. Po në grevën e sotme ishin të përfshira të gjitha shkollat? Ministria e ka përmirësu në takimet me neja cifrën për 61 shkollë, nga se në analizat e bëra ma vonë, është parë se ka pas në ndë një komunë ku nuk kanë punuar individ dhe Ministria i ka konsideru si shkolla. Unë po them me plot përgjithësi nga analizat e sakta tonat, nga 1110 institucione të arsimit parashkollor, vetëm 23 shkolla nuk i kemi pas plotësisht në grevë, krahasuar me numrin e kaluar prej 34 që kanë qenë, do me thonë zbashkut në grevat e në vazhdim po i bashkohen edhe shkollat që nuk ishin antare tonat, dhe ato le që po i bashkohen zbashkut, por edhe po antarsuan dhe kështu, dita ditës numri i antarve zbashkut po shtohet. Zoti Jasharaj, Këshilli i Prindërve i përkra kërkesat e juaja si sindikat, por nuk e përkra mënyrën e bojkotimit të procesit mësimor për 2 orë rjesht, duke thënë se ky bojkot e dëmton procesin. Ju çfarë mendoni apo dëmtoni procesin mësimor duke bojkotuar? Ne kemi kontaktuar spontanisht me kryetarin e Këshillit të Prindërve të Kosovës dhe ai e ka pranuar edhe publikisht edhe me ne se kërkesa tona janë legjitime dhe ne ja kemi shpjeguar atij se i kemi harxhuar të gjitha mundësitë tjera. Ne kemi zhvilluar negociata 2 muaj për kontratën edhe pse me ligj. Sot dhe ai është përgjigjur dikush nga Ministria e Arsimit lidhur me ne mbajmë komunikim të vazhdueshëm
vazhdueshme me ministrin, nga se është partneri ynë i dialogut, dhe unë jam i sigurt se me kthimin e ministrit të arsimit në atdhe, ne do të kemi së largu të hënë një takim, nga se situata është shumë serioze, nga se greva e sot me tregoj unitet, tregoj se diku 99% e institucioneve të arsimit para universitar janë në grevë, e ajo që ju shtu sot situatës së re, është edhe greva e universitetit, që është pjesë e zbashkut, sepse edhe ata kanë bërë grevë nga ora 10 dhe 12, pikrisht edhe ata për kontratën, fatkesisht kontrata e tyre nuk është nënshkruar, edhe pse ka qenë përgatitur edhe nga Komisioni Këshilli Drejtues Universitetit, edhe nga Komisioni i Sushkut, pra sindikatës së arsimit që është pjesë e jona, dhe ne i mbështesim greven e tyre fuqishëm, nga se ata kanë plotësisht të drejtë. Zoti Asharaj, cilë do t'jenë hapa tuaj të arshëm nëse nuk merë një përgjigje pozitive lidhur me kërkesat që keni parashtruar? Ashtu si që kemi paralajmëru, ne jemi zejmë i simdhënësve dhe Këshilli Drejtues ka vendosë tre hapat e parë të përshkallëzuar. Ky ishte hapi i dytë, greva dy orëshe, me 30 janar do t'jetë greva një ditëshe, kuptohet nëse kabineti i kryeministrit dhe mashti nuk reflektojnë pozitivisht. Unë e prapë po them, po t'ishin mjetre me miliona, ne do t'a kuptonim situatën e Kosovë, por është një shumë e cila mund të gjendet nëse kabineti i kryeministrit dhe ministrit e tjera bëjnë pak kufizime në harxhimet e tyre. Këte kanë borxh ndaj arsimit para universitar, sepse ne jemi dëshmuar gjithmonë dhe asnjëherë nuk e kemi kërkuar atë që s'na takon. Kontrata nuk është zbulim i sotëm, kontrata është negocu 3 vjet, është nënshkru, kemi pritur 1 vjet me marrëveshje dhe janari duhet të shënoj ose realizimin e plot kontratës ose zhvlefcimin e saj. Zoti Asharaj, faleminderit që ishit në studio për këtë bashkëbisedë. Ishte Raman Jasharaj, kryetar i Sindikatës së Bashkuar Arsimit Shkencës dhe Kulturës, me cilin folëm për grevën që u mbajt sot në shkollat e Kosovës. Por edhe sot u protestua para rektoratit nga kandidatët për studentët që vinë nga familjet e kategorive të dala nga lufta, së bashku me organizatën e veteranëve të luftës së UÇK-s. Ata u shprehen këmbgulës në realizimin për kërkesën e tyre për të pranuar me automatizëm në UP. Paralajmëruan se nëse kjo kërkesë nuk përmbushet, protestat do të vazhdojnë. Ndërsa në Deçan, protesta pati kundër deklaratave fyese të ministrit për kthim dhe komuniteti Aleksandar Jablanović ndaj nënave gjakovare. Kjo protest u organizua nga Lidhja e Historianëve të Kosovës Ali Hadri, Dega në Deçan, organizatat e dala nga lufta, në të cilën morën pjesë edhe përfaqësues të subjekteve politike. Protest me kërkesën për shkarkimin e ministrit Aleksandar Jablanović pati edhe në Malishev. Në protest u shpre përkraje edhe për minatorët e Trepqës, me rast u kërkua që të mos luhet me këtë pasuri të Kosovës. Me pankarta në duar me mbishkrimin kryeministër shkarkoje Jablanovićin, Trepqa është jona dhe pankarta të tjera, qindra qytetar të Malishevës kërkuan shkarkimin e ministrit Aleksandar Jablanović. Pasi ajnë një deklarat ka fyrë në Gjakovare duke i quajtur e gërsira. Në emër të shoqatave të dalë nga lufta e ushtrisë qlirimtare të Kosovës ka folur Maleq Kryeziu. Jemi të buar sot këtu për tjari kujtuar Jablanovićit se nërët shqiptare nuk janë e gërsira. Nga sa ato lindën, dje me vajza për ta mbrojtur tokën e tyre. Ndërkaq, kryesuesi i Kuvendit Komunal të Malishevës, Enver Hoti, tha se me këtë protestë do t'i tregojnë qeverisë që të mos luaj me fatin e pasurisë të Kosovës. Sot po luhet me fatin e pasurisë të Kosovës, sot kombinati Trepqa i cili është kombinati i cili garanton të ardhmen tonë ekonomike. Ai po rrezikohet. Nga Malisheva do të bëhet nisja në mënyrë të organizuar për protestën e së shtunës në Prishtinë. Protestës gjithë popullore të planifikuar për të shtunën kundër ministrit serb Jablanović do t'i bashkohen gratë e Kosovës. Gjuha e urrejtjes e përdorur nga Aleksandar Jablanović dhe mosnjohja e Republikës së Kosovës si shtet i pavarur ka shqetësuar jashmase rrjetin e grupit të grave të Kosovës, thuhet në një komunikat të këtij rrjeti. Për këtë arsye, rrjeti i grupit të grave të Kosovës do t'i bashkangjitet protestës gjithë popullore të së shtunës me kërkesë që Jablanović të shkarkohet nga detyra e ministrit në qeverinë e Kosovës.
Në protestën e së shtunës do të marrin pjesë dhe Alianca për Armërinë e Kosovës dhe Nisma për Kosovën njoftojnë këto dy parti. Protestat e shumta që po mbahen në vend AK e Nisma i kanë quajtur si shumë të drejta për situatën e rëndë në vend të cilën, siç thuhet, e ka krijuar qeveria aktuale. Ata po ashtu kanë tuar të gjithë antarët dhe simpatizantët që të marrin pjesë në këtë protest. Ministri Punëve të Jashtme të Kosovës Hashim Thaçi qëndroi për vizitë zyrtare në Maqedoni. Ai takoi liderët shtetror të Maqedonisë, përfshirë presidentin dhe kryeministrin. Në këto takime u nënshkruan dy marrëveshje bilaterale, njëra për bashkëpunim të akademive diplomatike dhe tjetra për mbrojtjen e investimeve. Thaçi paralajmëroi se lëvizja me letër njoftim e kosovarëve drejt Maqedonisë pritet të ndodhë para verës që vjen. E gjatë vizitës në Gjakov, Ministri Integrimeve Evropiane, Bekim Çollaku, vuri në pa angazhimin që duhet bërë sa i takon lëvizjes së lirë të qytetarëve, që si pas ti do të adresonte migrimin jo të rregullt si shqetësim jashtëzakonisht të madh për vendin. Ai theksoi angazhimin që po bën kjo ministri për evitimin e këtij problemi. Migrimi ilegal i qytetarëve të Kosovës është sfidë për institucionet e vendit. Kështu vlerëson Ministri Integrimeve Evropiane Bekim Çollaku gjatë vizitës në Gjakov. Kemi rezultate pozitive dhe përgjigje pozitive në një kërkesë fundamentale që është edhe njerëzore, që del nga qytetarët tanë në mundësinë e lëvizjes lehtë dhe pa viza, sepse një gjë e tillë në masë të madhe do të adresonte edhe çështjen e migrimit të parregullt, që unë e rritheksoj edhe sot, është një shqetësim jashtë zakonisht i madhë për gjithë shoqërinë tonë dhe jam i sigurt një shqetësim shumë i madhë edhe për kryetaren tuaj. Çështja e zgjidhjes së migrimit ilegal kërkon kohë, por institucionet po bëjnë atë sa mundën që ky problem të evitohet, tha ministri Çollaku. Ne po bëjmë atë sa mundemi. Kjo problematik nuk zgjidhet me njëherë, do marrë kohë, sepse në qëse të gjithë pajtomi që ndëshkaqet kryesore që nxisin një migrim të tillë të parregullt janë kushte socioekonomike, kjo nuk mund të adresohet brenda natës, do duhen vitet e tëra të zhvillimit të mrejfilt, të investimet të mëdha, të huja, një që Kosova të bëhet një vend me zhvillim ekonomik të qëndrushëm, një që ta heqim nga agenda një nga shkaktarët kryesorë të këtij migrimi të parregullt. Kryetaria Gjakovës Mimoza Kusari Lila vuri në pa planet konkrete të kësaj komune për proces të mirëfillt në rrugën e integrimeve. Ministrit ja dorëzuam draftin e planit punës të zyres për integrime evropiane, i pari i këtij lloji që është bërë për komunën e Gjakovës, e cili përfshin detyrimet e kuvendit komunal Gjakovës të dalë nga raporti progresit, planet tona për një proces të mirëfillt në rrugën e integrimeve. Pas takimit me kryetarën Kusari Lila, Ministri Integrimeve Evropiane Çollaku u njoftua me ankesat e komunitetit Egjiptas dhe Ashkali që jetojnë në lagjën Ali Ibra. Kryetarja Gjakovës sot u mor edhe me çështjen e riadhësimit. Komuna e Gjakovës ka punuar shumë mirë sa i takon personave të riadhësuar, ka thënë sot përfaqësuesi i zyrës së BE-s në Kosovë Kristof Shtok në një konferencë në Gjakov me temë fuqizimi i ripranimit dhe reintegrimit të qëndrueshëm në Kosovë. Shtok vuri në pas se kusht për liberalizimin e vizave është integrimi i personave të riadhësuar. Edhe kryetarja Gjakovës, Mimoza Kusari Lila, ka thënë se integrimi i personave të riadhësuar mbetet sfidë edhe mëtej për këtë komunë për kundër sukseseve të arritura. Gjakovës me kohë ka filluar implementimin e strategjisë për integrimi. Ministria e Punëve të Brendshme shfuqizoi vendimin për konfiskimin e patentë shoferëve nga policia. Ky vendim u mirëprit nga shoferët, të cilët shumë shpesh janë ankuar se konfiskimi i këtij dokumenti nga policia është i padrejtë. Policia Kosovës më nuk mund të konfiskoj patent shoferët me rasin e kundërvajtjeve në komunikacionin rrugor. Kjo pasi Ministri Punëve të Brendshme, Skender Hyseni, ka shfuqizuar vendimin në 19 maj të vitit të kaluar lidhur me konfiskimin e patent shoferëve. Neve kemi marrë një urdhër vetëm para pak minuta prej komandantit njësisë rajonale të
komunikacionit rrugor. Kom pranu urdhres për ndërprerjen e konfiskimit patent shoferit lidhur me kundravajtjet në komunikacionin rrugor. Ndërkaq shoferët të cilët ende nuk ishin në dieni për këtë vendim, mirë pretenat. Kom pasur në vetë probleme, s'mësha me gjetë dokumentin, s'mësha me gjetë duman edhe tiketa ka shku, duman mund ka shku rasht një of ditë, dire sa kom marë patent shoferin. Jo, valla, nuk e kom ditë, veç tash ma si mdallën, tregoj edhe policë, se nuk e kom ditë. Shumë është ma mire, është në regullë, s'kom po kërkon kështu qatë që ndurën të na, veç të na ndurën, veç të na i morin këtu sene. Mere me mena dhe le djeftimin të morin. Nuk u kom problemi shumë poro, po të kam bu edhe gjyqje si ka kry me regullë dokumentat dhe kam bujt me nanajt një dokument një mujtët. Në komunikatën e Ministrisë së Punëve të Brendshme, thuhet se do të angazhohen maksimalisht që gjatë shqyrtimit të ligjit për komunikacion rrugor të propozohen masa që të parandalohen aksidentet e trafikut. Një gjykat në Prizren nuk ka arritur të provoj se kryetari Dragashit ka shpërdorur detyren dhe ka tjetërsuar pronën komunale bashk me ish kryesuesin e kuvendit. Gjykata gjeti se prokuroria nuk ka siguruar prova për të vërtetuar dyshimin e tyre për këto akuza dhe liroi të pandehurit. Kryetari Dragashit, Salim Jenunzi dhe ish kryesuesi i kuvendit komunal të kësaj komune, Lulzim Rifaj, aktualisht konsul i Republikës o Kosovës në Sofje të Bulgaris, janë shpalur të pafajshëm sot nga Departamenti i Krimeve të Rënda pranë gjykatës themelore të Prizrenit. Drejtuesit e lartë të komunës së Dragashit akuzoheshin për shpërdorim të pozitës zyrtare ose të autorizimit. Vendimin për ta e shpalli Raima Ajlezi, kryetare e trupit gjykues. Vendimi i gjykatës është përshëndetur nga mbrojtja të akuzuarve. Mbrojtësi kryetarit Jenuzi, avokati Rushdi Berisha, tha se të akuzuarit kanë vepruar drejt dhe në mungesë të provave të njëjtit janë shpallur të pafajshëm. Është që një lutëm ishte pas një gjykimi mund të thotë maratonik. Do është pa prefilimit i pa nevojshëm. Gjykata mori jakë gjykimin, lirus, me të cilin edhe dy të akuzuarit, kryetari i komunës Dragashit edhe kryesuesi i kuvendit komunal Dragashit u liruan nga akt akuza në munges të provave. Janë akuzue për shkak të tejkalimit kinse të kompetencave, a për kundrazi gjatë gjykimit është vërtetuar se ata kanë vepruar në bazë të ligjit dhe në bazë të statutit kur kanë marë një vendim përkatësisht kur kanë lëshuar një urdhres që të zbatohet vendimi i kuvendit komunal. Ndërsa avokati i të akuzuarit tjetër në këtë rast ish kryesuesi të asamblesë kësaj komune Lulzim Rifaj Fatmir Iliçi, i cili në fjalën përfundimtare kishte deklaruar para trupit gjykuese në këtë rast nuk mund të bëhet fjalë as për kundërvajtje, sot shpreu kënaqësinë për këtë vendim të gjykatës. Ai tha se që nga fillimi ka qenë optimist për vendimin që do të merre nga ana e gjyqësorit. Parkitazi me marrjen e një aktgjykimi vendimit të drejtë, parkitazi me të mbrojtorin tim, zotni Lulzim Rifaj, i cili gjykata në munges të provave dhe fakteve e mori vendim shfaqësues liruos. Na që nga fillimi kemi qenë optimist dhe kemi besuar se i mbrojtori im, po edhe kryetari i komunës së Dragashit, kanë qenë krejtësisht të pafajshëm, sepse të gjitha veprimet të cilat kanë ndërmarrë, kanë qenë në suaza të dispozitave ligjore përkatësisht ligjit mbi qeverisjen lokale, statutit dhe rregullore së punës. Drejtuesit e lartë të komunës së Dragashit janë akuzuar se në bashkëkryerje kanë kryer veprën penale të shpërdorimit të pozitës zyrtare ose autorizimit, pasi që prokuroria e shtetit i ngarkonte të pandehurit se me 27 gusht të vitit 2009, me qëllim të përfitimit të kundërligjshëm të dobisë pasurore për tjetrin, i kanë shkaktuar dëm ndërmarrjes shoqërore Shar Prodhimi në Dragash, e cila është në menaxhim të Agjencisë Kosovare të Pronës. Edhe bashkësia islame në Ferizaj po ndihet e kërcënuar nga terrorizmi, prandaj ka vendosur të mos rrit duar kryq. Ky institucion fetar ka organizuar një seminar për të diskutuar gjere gjatë format e mbrojtjes nga terrorizmi dhe radikalizmi fetar. Përfaqësues të tri komuniteteve fetare në Kosovë dhe zyrtar të komunës e Ferizajt diskutuan për islamin dhe terrorizmin.
Përfaqësuesi i Bashkësisë Islame Isa Tërshani tha se Islami nuk ka kurfar lidhje me terrorizmin. Si është e mundur një fe që quhet fe e paqes të nxis njerëzit të kryjnë vepra terroriste? A ka mundësi që një fe ku Zoti prezenton veten e vet në 113 kaptina me emrin Zoti Mëshirës e pasuesit e kësaj feje të nxiten në terrorizëm? Dhe a ka mundësi, dhe si e konsideron kjo fe, kur prej mëkateve matë maja është me embyt një njerit të pafajshëm të nxiten besimtarët apo iftarët e saj për terrorizëm? E përfaqësuesi i Kishës Katolike vuri në parëndësinë e këtij takimi të përbashkët të përfaqësuesve të komuniteteve të ndryshme fetare. Ky takim i yni sot i organizuar nga Këshilli i Bashkësisë Islame, qëllimin e ka shumë pozitiv vëllëzror, që feja paraqitet si një vlerë e cila kultivohet me dasht Zotin, me i besu e Zotit, dhe ai reflektim të manifestohet në raport edhe me të tjere. Pjesëmarrësit në këtë diskutim bën thirrje që të mos ketë tolerancë ndaj terrorizmit, i cili dita ditës po merr për masa të gjera. Ne nuk duhet që të rrim duar kryq, karshik të tmerri, karshik saj frige, karshik të krimi të shëntuar. Terrorizmi sot është rrezik dhe po na bën të ndihemi të friksuar, sepse nuk po e dim se kush do tjetë viktima e radhës. Ndërsa kryetari Ferizajt Muarrem Sfarqa vuri në pas se faktorët politik dhe ekonomik po ndikojnë që njerëzit të orientohen drejt akteve terroriste. Aktet e shumta dhe gjithnjë me të shpeshta terroriste janë duke ndodhur son nga frustrimi me gjendjen inferiore të zhvillimit politik, ekonomik e shoqëror të vendeve në të cilat besimtarët islam janë shumicë, sa edhe nga interpretimi i gabuar i porosive të Kuranit. Përfaqësues të Kforit ndërkaq thanë se forca paqëruese ndërkombëtare në Kosovë do të kujdeset për një ambient të sigurt për qytetarët edhe në aspektin e akteve terroriste. Zëvendës, kryeministri dhe ministri jashtëm Hashim Thaçi ju tha mediave austriake se Kosova ka shpallur zero tolerancë për terrorizmin. Ne do të jemi të pakompromis në veprime kundër radikalizmit dhe fundamentalizmit, tha në një intervistë në Vjenë. Parlamenti në Prishtinë brenda 10 ditësh do të miratoj një ligj më të ashpër antiterror. Sipas Thaçit, ai përfshin dënime me burg nga 5 deri në 15 vjet, por ata që kanë qenë të përfshirë në luftrat jashtë vendit dhe ndalon që xhamit dhe imamët në Kosovë në të ardhmen të financohen nga jashtë. Përveç kësaj, Thaçi theksoi se Kosova do të bashkëpunoj me vendet e rajonit në shkëmbimin e informatave me BE-n dhe SBA-t. Kjo është një luftë e përbashkët, ka thënë Thaçi. Zhvillimet në fushën e kulturës si sjell Ariana Çaka. Ariana, përshëndetje. Përshëndetje, Nora. Ariana, po thuhet se teatrot e qyteteve në Kosovë nuk janë në gjendje të mirë. Ju keni trajtuar pikrisht këtë çështje? Po, është kolegu Abas Krasnishi që ka trajtuar këtë temë dhe thotë se teatrot e qyteteve në Kosovë pra janë në prag të kolapsit. Kjo po ndodh si pasojë mungesës së buxhetit për këto institucione. Drejtuesit e teatrove të qyteteve si dhe përfaqësuesit e shoqatës së artistëve të teatrit kërkojnë rishikimin e ligjit për teatrot. Ndërsa në Ministrinë e Kulturës thonë se decentralizimi i institucioneve të kulturës ka dështuar. Zyrtarët e kësaj ministrie thonë se institucioni i tyre vetëm mund të rregulloj rregullativat nënligjore të ligjit për teatrot, si dhe t'i përkrah ata në projektet e tyre. Decentralizimi kulturor, i cili dikur ishte përkrahur pothuajse nga të gjithë artistët dhe institucionet, ka rezultuar i pasuksesshëm. Të paktën në fushën e teatrit, kjo tashmë është dëshmuar. Teatrot e qyteteve janë në gjendje të mjerueshme financiare. Degradimi këtyre teatrove ka shtyrë shoqatën e artistëve të teatrit të Kosovës të ngrisin zërin parandarjes së buxhetit nga Ministria e Kulturës. Antari i bordit ekzekutiv të kësaj shoqate, Bekim Lumi, thotë se burimi kryesor i krizës menaxhuese dhe artistike në këto teatro është vetë ligji për teatrot. Sepse me këtë ligj
këto teatro krejt padrejtisht janë shput nga mbështetja financiare e Ministrisë së Kulturës, Rinisë dhe Sportit dhe janë lanë në mshirën e bugjeteve të vogla komunale. Mungesa e një bugjeti të rregullt vjetor, sipas drejtorit të teatrit profesionist të Gjakovës, Edi Kastrati, ka ndikuar drejt për drejt në repertorin e institucionit të cilin ai e drejton. Nuk e kemi një bugjet të sakt, i cili na ndahet në fillim vit dhe nuk, t'ju them drejtën, edhe nuk mundemi që të kemi një repertor të ngjeshur artistikisht, sepse nuk e dim se sa mjete do të kemi për të punuar. Mirë po, në komunën e Prizrenit duket se tashmë ka lëvizje pozitive në rrugën e përmirësimit të financimit për teatrin profesionist të këtij qyteti. Nxjerr një vendim nga Kuvendi Komunal i Prizrenit që teatri ta menaxhojë edhe stafin e shtëpisë kulturës, si do të ketë mundësi të punësojë, domethënë me rroga majore, me kontratë mbi vepër edhe 10 deri 10 aktorë, domethënë që kryesisht janë të Prizrenit. Për këtë gjendje të teatrove duke të jenë mirë të informuar edhe udhëhecit e rinë të Ministrisë të Kulturës. Këshilltari i Ministrit të Kulturës, Vebim Iftari, thotë se mbështetja e vetme që kjo ministri mund të bëjë këtyre teatrove është rregullimi i rregullativave nën ligjore, si dhe përkraja e projekteve të tyre. Çfarë mund të bëjmë ne që kjo fushë të rregullohet më mirë është që ne të nxjerrim gjitha aktet nën ligjore të cilat parashihen me ligjin e për teatrë, e të cilat për arsye të ndryshme që ne mund të mos i dim nuk janë nxjerrë deri më tani. Dhe që të kujdesemi që këto teatro të mbështesim në nivel të projekteve tyre, dhe më thënë që të sigurojmë në një farë forme jetë artistike për brenda, të sigurojmë jetë teatrore në këto teatro. Teatrot e qyteteve të cilët janë të varura financiarisht komplet në komunat e tyre, përveç problemit me mungesën e fondeve, ato janë duke pas probleme edhe me administrimin e tyre. Sipas artistëve, por edhe drejtuesve të këtyre teatrove, e vetmja rrugë e shpëtimit mbetet ndryshimi i ligjit të teatrit dhe rikthimi i tyre në ombrellën e Ministrisë së Kulturës. Në studio për sportin është Bajram Shala. Përshëndetje, Bajram. Përshëndetje, Leonora. Ishte ditë e qetë sot në sportin vendor. Çfarë veçohet nga sportin ndërkombëtar? E vërtet, në sportin vendor nuk pati zhvillime që meritojnë vëmendje të madhe, përveç disa zhvillimeve nëpër klubet që mund të mos jenë shumë pozitive për klubet në fjalë, por përgjithsisht ishte ditë pa ngjarje që vlen të veçohet, kështu që vëmendjen tonë në rubrikën e sotme do ta përqendrojmë në sportin ndërkombëtar dhe do të fillojmë me kampionatin botëror në handball në Katar. Pra, siç po raportojmë çdo ditë, po zhvillohet kampionati i 24-të botëror i handballit. Sot ka qenë dita e 8 dhe në program janë në fakt ndeshjet e grupeve D, C dhe D. Deri tash kanë përfunduar 3 nga 6 ndeshje. Një ndeshje e grupit C do të shohim rezultatin. Suedia dhe Egjipti kanë barazuar befasisht 25-25, kurse aktualisht po zhvillohen ballafaqimet ndërmjet Islandës dhe Çekisë e Algjerisë dhe Francës që kanë filluar në ora 19:10, por ndryshe takimi ndërmjet Egjiptit dhe Suedisë ishte mjaft interesant. Suedia ndonse favorite lejoi Egjiptin të befasonte, duke pjesa e parë e këtij takimi mbyll me rezultat të barabartë 10-10, kurse më pas në pjesën e dytë Egjipti krijoi 5 gola hapësi duke i ikur Suedisë me rezultat 20-15, por më pas suedezët arritën që me një seri prej 10-5 të arrin barazimin 25-25 për rezultat që doli të jetë përfundimtar për këtë takim. Karakteristikë është se në më shumë se 2 minuta nuk u shënua asnjë gol në këtë ballafaqim ndërmjet Suedisë dhe Egjiptit. Po flasim për 2 minutat e fundit, atëherë kur mund të përcaktohej fituesi. Tek reprezentacioni i Suedisë u veçua Niklas Ekberg që shënoi 10 gola, kurse tek Egjipti u veçua Ahmed Elhamer me 9 shënime. Ndërkaq në grupin D janë zhvilluar 2 ballafaqime, do të shohim rezultatet. Gjermania e ka mposhtur Argentinën me rezultat 28-23, kurse Polonia dhe Arabia Saudite. Polonia ka mundur lehtë dhe bën Arabinë Saudite 32-13, kurse në ndeshjen e fundit Danimarka është duke luajtur kundër Rusisë dhe jo kundër Polonisë. Polonia nuk mund të luajë 2 ndeshje brenda një dite. Danimarka po luan kundër Rusisë. Në ballafaqimin ndërmjet Gjermanisë dhe Argentinës u paloi mjaft interesante, por Gjermania ishte shumë më e fortë se sa Argentina në mbrojtje. Argentina se befasuan duke e fituar pjesën e parë 13-14, kurse në pjesën e dytë Gjermania me lojë dukshëm më të fortë në mbrojtje. Në gjatë 30 minutave të dytë shënoi 15 gola, e psoi vetëm 9 për të kompletuar fitoren 28-23. Patrik Vjenček me 6 gola ishte i më i dalluari tek Gjermania, kurse tek Argentina u dallua Federico Fernandes që po ashtu pati 6 shënime. Ndërkësaj në ballafaqimin ndërmjet Polonisë dhe Arabisë
Saudite nuk ka çka thuhet shumë. Arabia Saudite është larg më e dobët se sa polakët që dominuan gjatë tërë takimit, që në pjesën e parë u përcaktua fituesi. Polonia e fitoi këtë 30 minutash me rezultat 17-6. Më pas edhe në pjesën e dytë Polonia ishte reprezentacion më i mirë, fitoi 15-7 për të kompletuar fitoren me 19 gola dallim. Kamil Shpirzak me 10 gola ishte më i dalluari te Polonia, ndërka se Arabia u veçua Ahmed Abdullahi me 3 shënime në mënyrë modeste. Pra ky futbollist i Arabisë Saudite u mundua që të bëjë ball rivaleve nga Polonia. Sipas parashikimit të meteorologëve, nesër mbi vendin tonë do të bie shi në tërë territorin. Temperatura maksimale ndërkaq do të shënoj 11 gradë Celsius. As temperaturat minimale nuk të tjenë shumë të ulta, në 4 gradë Celsius. Nesër në Prishtinë temperatura maksimale 10, minimalja 6, me rreshje të shiut. Të shtunën rreshje shiu, temperatura maksimale 5, minimalja 2, të dielën, të hënën, të martën, mot i vranët, temperatura mjaft të ulta, maksimalja deri në 2 gradë Celsius, minimalja minus 3. Edhe në territorin e Shqipërisë parashihet të ketë rreshje shiu, temperaturat atje do të lëvizin nga 7 deri në 12 gradë Celsius. Po ashtu mot i ngjashëm edhe në Maqedoni, temperaturat nga 7 deri në 14 gradë Celsius. Dishni hartën meteorologjike edhe për vendet e tjera të rajonit dhe të Evropës. Mbyllim magazinën informative 21 Live News, që ndroni edhe mëtej me programet e radio-televizionit 21 Mirëmbeqe.